Është realisht prezente dhuna fizike? Është realisht prezente. Unë vetë kam qenë në disa raste viktime dhunës fizike. Personat komunitetit me cilët punojnë vazhdojnë të jenë pjesë e dhunës fizike, sidomos personat e komunitetit që janë identifikohen më lehtësisht si personat komunitetit LGBT. Dhe këtu flasë për personat transgjinor, për shumbull, që është më lehtë të dalohen që i përkasin komunitetit. Vetë kam qenë në komisariate ku i kam shoqëruar këto raste dhunës dhe kam diskutuar me policinë. Kam qenë dëshmitare se si, edhe pse mund të ketë pasur kamera në ambientet ku ndodhin këto akte dhune, nga ana e prokurorisë nuk është marrë asnjë mask konkrete ose dhunuesi nuk është identifikuar në asnjë moment. Dhe ne po punojmë vazhdimisht me policinë që të shmangen këto raste, jo vetëm të parandalohen, por edhe kur ndodh një akt dhune, të identifikohet dhunuesi në mënyrë të tillë që të marrin pësim dhe pjesa tjetër e shoqërisë mos ta bëjnë më atë gjë.